Partia Demokratike drejtuar nga Lulzim Basha premton publikisht se nuk do të votojë një sistem zgjedhor me prim. Pak ditë pasi kreu i Grupit Parlamentar socialist Bledi Çuçi foli për preferencën e mazhorancës për primin, pjesa e demokratëve drejtuar nga Basha sqarojnë se nuk do të miratojnë një ndryshim të tillë sistemi, edhe në rast se Partia Socialiste bie dakord të votojë disa prej propozimeve të tyre për reformën zgjedhore. Kur një marrëveshje ku përfshihet primi nuk do të votohet nga Partia Demokratike dhe kjo është përfundimtare. Partia Demokratike ka një qëndrim të qartë, konsoliduar që është kundër çdo lloj primi në kodin zgjedhor. Sipas Sefës, prioritet për këtë pjesë PD-s janë listat e hapura dhe miratimi i një sistemi zgjedhor proporcional kombëtar. Listat e hapura është prioritet thelbësor i Partisë Demokratike. Shqipëria një zonë zgjedhore që kemi përcaktuar dhe kemi bërë dhe dispozitat ligjore të paraqitura në parlament në komisionin e reformës zgjedhore. Siç jeni ndjeni edhe nga shtatori, ne kemi qenë të hapur që kjo pjesë edhe mund të negociohet për të arritur në një ndarje 3 ose 4. Greqia ka një sistem zgjedhor me prim, dhe partia që del para në zgjedhje fiton automatikisht një numër caktuar deputetësh plus. Në rastin e vendit fqinj, 50 deputet plus merr automatikisht partia që renditet e para në zgjedhje. Duke qenë se prej vitit 97 PS është renditur e para në proceset elektorale në vend, socialistët nuk e kanë fshehur preferencën për këtë sistem. Por lideri i mazhorancës së Rama ka vetëm 78 vota e për ndryshuar sistemin, i duhen alat nga opozita, e cila pavarësisht përçarjes, të paktën deri më tani duket e unifikuar në qëndrimin kundër primit.